Studiuesi letërsisë Bashkim Kuçuku promovoi në sallën Alex Buda të Akademisë së Shkencave librin Uni Krijues dhe Vepra. Në këtë butim, Kuçuku sjell 23 intervista të realizuara në rreth 40 vite me personalitetet më të njohur të kulturës në vend, si Eqrem Çabej, Drit Roagolli, Shaban Demiraj, Ismail Kadare dhe shumë emra të tjerë. I përmbledha këto intervista që janë mbi 30 sa vjet, më tepër për të ofruar brezave të rinj, për të kuptuar diçka nga personaliteti, fal nga bota e brendshme e këtyre njerëzve të mëdhenj, siç është që nga Çabej, Shaban Demiraj, Ramadan Sokoli, Alfred Uçi, shkrimtar tjerë, Ismail Kadare, Ali Podrimja, që janë 23 të intervistuar. Teksa në rrëfen se intervista është një mënyrë komunikimi bashkohore universale në përmjet së cilës sqarohen drejt për drejt para të intervistuarave problemet e caktuara, Kuçuku ndalet edhe tek detyrimi moral ndaj Eqrem Çabejt. Një nga ngaset ose detyrimet e mia morale që unë hyra të përmbledh pas kaq vitesh, ka qenë pikërisht detyrimi ndaj personalitetit të profesor Eqrem Çabejt. Më dha një intervist që ishte vetëmja intervist, por dhe me kaq mirë njohje për profesor Mahir Domin, i cili në fshetësi më të madhe, më ka formuluar pyetje të cilat profesor Çabej, qofse dikush e bënte këtë e quante tradhti, siç më tha profesor Mahir Domin, në emër të profesorit dhe të lexuesve që mirë ishte të komunikoni një herë me profesorin, ajo mori këtë guxim, mi formuloi pyetjet, i adorzova profesor Çabej, nuk shprehu asgjë, por kuptoj një çudi të cilën nuk e mirë dhe vesh, dhe në fund unë zbulova amanetin, se këtë punë profesor Mahir Domin kërkoj të bëni me besabes, shqip, dhe i dhash besën që s'do ta marrë vesh askush, dhe unë këtë e thash pas 30 vjetësh. Studiuesi Bashkim Kuçuku e cilëson librin Uni Krijues dhe Vepra si një mundësi të artë që breza të rinj mund të njihen jo vetëm me gjurmët e kontributit të këtyre personaliteteve në kulturën shqiptare, por edhe si një mundësi të artë për të njohur sado pak personalitetin e tyre.